Hadi bak mama babasını ne yapalım. Regrutët e forcës sigurisë Kosovës janë trashtuar dhe të gatshëm për dhunjën e betimit. Ju raporton Major Rahmeti. Ushtarë, në oficer, oficer, deri ma dheu. Derime! Lërpash! Ju lutem të qëndroni në këmbë për pritjen e flamurtarve dhe nderimin e himnit shtetënor. Zëvendës Ministër i Mbrojtjes Zoti Shemsi Syla, i nderuar Zëvendës Komandant i Forcës së Sigurisë së Kosovës, General Major Enver Cikaçi, i nderuar General Hazrolli, i nderuar General Dreshaj, të nderuar përfaqësues të institucioneve vendore, të nderuar oficer përgjegjës ndërkombëtar për sigurinë e Kosovë, Zëvendës Komandantin e KFOR-it dhe komandanti i komandës në lindje, të nderuar regrut, familjar dhe pjesëmarrës. Duke qenë se pak kohë më parë kam lënë uniformën për të pranuar detyrën e ministrit të mbrojtjes, uniform të cilën e mbajtë veshur për vite me radhë, marrë të drejtën që juve regrut të djeshëm e ushtarë të sotëm, të ju flasë për peshën e uniformës, e cila, para se të jetë simbol i ushtrisë tonë, është identitet e trashëgimi e brezave të tërë që kontribuan dhe sakrifikuan për lirinë e Kosovës. Peshë uniformës që mbani sot veshur është shumë e rëndë, sepse shumë të rënda e të vështira ishin vitet kur Ademi e Homza, Zahiri dhe Luani, Agim Ramadani dhe mira dëshmorë të tjerë sfidonin vdekjen duke përqafuar luftën për jetë dhe liri. Sot të rështuar para nesh, para familjarëve tuaj dhe popullit ton, ju poruani një gjë shumë të vlefshme e të rëndësishme.
vazhdimsinë e qëndresës, vazhdimsinë e shpirtit luftarak dhe të ndjenjes së mrekullueshme të shërbimit ndaj atdhejut. Të doshur ushtorët Kosovës, ditët dhe javët këtu sigurisht që kanë qenë sfiduese. Trajnimet që keni zhvilluar në kursin BOZ ju ka sfiduar fizikisht dhe teorikisht. Ju ka bërë të njeni limitet tuaja dhe të njeni mundësit për të tejkaluar ato limite. Por ndjehuni të sigurt që ju ka kalitur, ju ka maturuar dhe përgatitur për të tejkaluar sfidat të ndryshme të jetës dhe profesionit. Por mbi të gjitha, ky trajnim do t'ju shërbej si bazë e ndërtimit tuaj në profesionin e shenjtë të ushtarakut. Formësimi juaj si ushtarak fillon këtu dhe nuk do të përfundoj asnjëherë. Ashtu siç nuk do të përfundoj vullneti dhe gatishmëria juaj për të shërbyer atdhejut dhe qytetarëve të vendit tonë. Jemi të vetëdijshëm që vullneti dhe gatishmëria varet edhe nga ekzistenca e vullnetit politik të leadershipit shtetëror dhe nga përkushtimi profesional i eprorëve tuaj për t'ju mbështetur në përmbushjen e misionit tuaj. I bindur thellësisht, ju them që vullneti politik i institucioneve shtetërore dhe përkushtimi profesional i leadershipit ushtarak është më shumë se kur soi dukshëm as edhe prezent. Qeveria e Republikës së Kosovës e në veçanti Ministria e Mbrojtjes janë duke mbojtë në fokus të veçan zhvillimin e kapaciteteve mbrojtëse të vendit tonë. Nga vitit 2021 deri në vitin 2023, buxheti për mbrojtje është rritur 120%, që ka ndikuar dukshëm në përshpejtimin e ngritjes së kapaciteteve luftarake të forcës së sigurisë së Kosovës. Mbështetja nga qeveria dhe vazhdimësia e mbështetjes nga partnerët tonë në veçanti Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e NATO-s, po japin rezultate të tukshme dhe të përditshme, si në aspektin e zhvillimit profesional të ushtarakëve tonë, gjithashtu në kompletimin me pajisje dhe sisteme moderne të armatimit. Në anën tjetër, është për të vlerësuar lartë qasja profesionale e General Jasharit, shtabit të përgjithshëm dhe drejtuzve të komandave dhe njësive të FSK-s, që duke maksimizuar në mënyrën më të duhur mundësit e kësoj mbështetje, po zhvillojnë një forcë profesionale dhe të gatshme për të mbrojtur tërsinë territoriale të Kosovës, për të ruajtur sovranitetin e vendit ton, për të kontribuar për paqen dhe sigurinë në rajon dhe botë dhe për të dorë në ndihmë qytetarëve të vendit ton në rast të fatkeqësive natyrore. Të nderuar familjarë të rekrutëve, vlerësojmë lart besimin tuaj në forcën e sigurisë së Kosovës dhe mbështetjen që u dhatë bijave dhe bijve tuaj për të përmbushur misionin që ja këshillën vetës për të kompletuar stërvitjen ushtarake bazë. Kjo mbështetje juaj pa dyshtim kishte rëndësi të veçantë dhe jam thellësisht i bindur që një mbështetje e tillë nuk do të mungojë asnjëherë. I nderuar General Dreshaj, përfundimi i suksesshëm i stërvitjes ushtarake bazë patjetër që mbon vulën e profesionalizmit dhe dedikimit tuaj profesional, si dhe përkushtimit dhe profesionalizmit të stafit drejtues dhe instruktorëve të komandës së trajnimit dhe doktrinës. Ju përgëzoj për përfundimin e suksesshëm të shërbimit dhe ju inkurajoj të vazhdoni të bëni punë të mira për zhvillimin profesional të forcës së sigurisë së Kosovës. Të dashur regrut, ushtar, ju uroj përfundimin e shërbimit ushtarake BOZ. Ju përgëzoj për disiplinën dhe përkushtimin dhe në emër të institucioneve dhe qytetarëve të vendit tonë ju kërkoj të mbani me nder dhe krenari uniformën e ushtrisë tonë, të prezantoni në mënyrën më të mirë Republikën e Kosovës dhe të respektoni të kaluarën e lavdeshme të popullit tonë duke kontribuar në krijimin e një ambienti të sigurt për të ardhmen e atdhejut tonë. Urime dhe faleminderit. Ministër Macedonci, General Cikaci, General Fazrolli, Kryetar Aliu, Zëvendës Ministër Syla, Kolonel Mozli, të nderuar ushtrak të Forcës Sigurisë Kosovës, Policie Kosovës, Nalt, Komandanti Bonstilit, të dashur ushtar, familjar të nderuar. Mirë se keni ardhur në kazirmën Skënderbeu, në emër të komandantit ton, General Jashari, ju uroj dhe dëshiroj mirësardhje në këtë ceremoni.
Ceremonia e diplomimit tuaj sot dhe dhënia e betimit është dita më e rëndësishme e jetës suaj. Është një ditë gëzimi dhe krenarie për ju, familjet tuaja, për ushtrinë dhe për Kosovën. Sot ju bëni pjesë e traditës ushtarake të vendosur ndër vite, themelet e së cilat vijnë nga lufta e ushtrisë lirëntare të Kosovës, nga komandanti ynë legjendar Ademi Ashari dhe nga sakrifica e dëshmorëve të kombit. Përgatitja dhe edukimi juaj ushtarak është një linjë vazhdimësie në zhvillimin dhe gatishmërinë e forcës së sigurisë së Kosovës. Detyra, nderi dhe adheu janë themelet e forcës sonë, vlera këto që duhet t'i mbani gjithmonë në zemrën dhe mendjen tuaj, si zyrtar të ndershëm dhe ushtar të Zotit. Stërvitja ushtarake bazë ju ka kalitur, ju ka vendosur në përteste të vështira, ju ka përgatitur për sfida që mund të hasni në të ardhmen gjatë shërbimit tuaj ushtarak. Kjo është një rrugë që kërkon guxim, ndershmëri dhe përkushtim ndaj vendit, qytetarëve dhe kombit. Sot ju po e merrni flamurin e përgjithsisë, ndihuni të nderuar që ju bashkuat forcës sonë. Me betimin tuaj keni përparësinë së drejtës për të shërbyer dhe mbrojtur atë që më shumë se gjithçka tjetër duhet çmuar lirinë. Me këtë betim vjen edhe një barrë e madhe përgjithsisë, tashmë ju duhet të jeni shembull i integritetit, disiplinës dhe profesionalizmit për shokët në normë. Në rrugtimin tuaj si ushtar profesionist, do të përjetoni momente të vështira dhe sfida të mëdha. Por mos harroni se ju keni marrë një përgatitje të shkëlqyeshme nga instruktorët dhe ligjëruesit të devotshëm të qendrës së stërvitjes bazë. Keni një ekip të fortë dhe mbështetjen e një ushtrie të bashkuar. Së bashku ju mund të arrini gjithçka, sepse ekipi dhe ushtria janë para individit. Duke përfunduar, ju uroj suksese në rrugën tuaj të re. Mos hezitoni të mësoni, të rriteni, të shkëlqeni në detyra tuaja dhe në misionin fisnik në mbrojtje të suverenitetit dhe integritetit territorial të vendit tonë. Mos harroni kurrë se roli juaj në ushtri është i rëndësishëm, sepse jeni në shërbim të gjithë qytetarëve pa dallim etnie, race e këmbësie. Andaj, ju uroj urime dhe na prift e mbara. Faleminderit shumë. Kohje shpërblehen rekrutët. Rekrut Edon Brahimi. Rekrut Leonid Latifi. Rekrut Lindrit Smajli. Rekrut Granit Lugici. Rekrut Arlind Zeka. Rekrut Fatlin Latifi. Rekrut Përparim Ahmeti. Rekrut Tauland Morina. Për performancën më të mirë fizike, rekrut Leonid Latifi. Rekrut Arjanet Jashari. Për përkushtim në detyr, me mirënjohje shpërblehen instruktorët. Rreshter Shtabor Esat Hasani. Rreshter Valezim Uruqi. Tani, ju lutem që të ngriteni në këmbë që të përcjellim aktin më solemn të ceremonisë së certifikimit, dhënien e betimit për shërbim në forcën e sigurisë. Të urdhër të Presidentit të Republikës së Kosovës. Të Presidentit të Republikës së Kosovës. Dhe e provën të mirë në pajtim me ligjin. Dhe e provën të mirë në pajtim me ligjin. Dhe se do t'i kryej detyrat e mia. Dhe se do t'i kryej detyrat e mia. Me zemër të drejtë dhe dinitet. Me zemër të drejtë dhe dinitet. Betojmë solimnisht. Betojmë solimnisht. Se do të zbatoj kushtetutën e Republikës së Kosovës. Se do të zbatoj kushtetutën e Republikës së Kosovës. Do t'i shërbej popullit nga dhe të. Betojmë. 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 O më sëndë. Varu një më rëtë. Oh, oh, oh.
Ashtu diku na, ashtu po, s'ka nevojë më gjithë të pushojmë. Ka, po e di se kem vëmë na. Po. Ha, kam vini po. E, a për na, çet. Gati. Gati. Një sfidë shumë e madhe. Edhe u konë një qëka që së ne përshkrum. Është një emocion shumë i mirë. Shtu që sugjeroj gjithë rinis që ta që të bënë ushtarë. Sa ka qenë e vështirë këtë rrugëtimi ju? E vështirë. U konë shumë sfidë. E vështirë ka qenë. Ko gjë e vështirë, por me përkushtim e këna kalu gjithë atë. A mendoni se do ta mbroni vendin me krenari me identitet? Po. Do ta mbroni vendin me krenari, identitet dhe në fund. Jam shumë i lumtur me vesh uniformën e ushtrisë. So ka qenë vështirë rrugëtimi dhe si keni pritë? U konë vështirë, u konë sfidë shumë e mirë, na ka përgatitur shumë. Edhe për mosht nasi shumë e mirë. E tërë! Hajde! Ju falenderojmë të gjithve për pjesëmarrje në ceremoninë e betimit. Juve ushtarë të rinj, ju urojmë shëndet dhe karrierë të suksesshme në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Në të njëjtën kohë, ju njoftojmë të gjithë familjarët që rekrutët do të liruhen në ora 14. Njone, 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 njone